Ullishta e Valdanosit është monumenti më i madh i ullishtarisë në Mal të Zi, me një vlerë të jashtëzakonshme ekonomike dhe ekologjike. Çdo banor i Ulqinit ka në pronësi një numër të caktuar të pemëve të ullirit, rënja e të cilave thuhet të jetë e vjetër rreth 2000 vjet. Duke e parë në veçantë rëndësinë ekonomike që ka Ullishta e Valdanosit, Mali Zi me ligjin për ullishtat i ka futur në mbrojtjen e veçantë të shtetit. Qytetarët dhe banorët në Ulqin kanë mbyllur një kalvar me pronat pas 40 vitesh. Kjo konsiderohet një fitore e madhe për pronarët në përpjekjet e tyre për të rikthyer pronat që amori ushtria jugoslave. Në bisedën me Basri Dervishin dhe Xhemal Haxhibetin, ish pronar në Ullishtën e Valdanosit e sot pronar, marrim disa përshtypje nga gëzimi i kthimit të pronës dhe brenga e tyre për ruajtjen nga devastimi dhe abuzimi. Për ata, por edhe për të gjithë qytetarët, shpresa është ruajtja e pasurisë së një qyteti dhe mbrojtja në trashëgimi kulturore. Qishë se është marë Ullishta, rreth 18.000 rajnë vëjt, kanë kalu 44 vjetë. Satë në përgjithësi, populli sikur me qenë majëri, një. E dyta, me knajsia ka prenu tanë populli Ullqinit, për ja populli Ullqinit edhe populli Mali Zi. Unë jam alan në amër, e nuk mund më i besu, e vi bele çdo ditë me pa, a ishe mujtën. 14 vjetë kena si jenë munu, ali ka qenë momenti, ka ardhë, si thonë, po të kisët, bahet mozaiku. Ere në nëndër jam ala, pa thamë, si thash, për gjithit. Ere të shi shpun shumë e madhe, me hy, të shpun artë me hy mren, ish, ullishtë ish shumë e devastumun, në kena bahet tre laborata për gjendet e ullishtës, me 2001, me 2004, e i treti është biotehnishi, ta në kanë bëhë institutet për të gradit, për të varit. I treti është për biotehnishi institut për Podgorice, kanë ardhë 5 doktora shkencës, 3 përullisht, 3 kanë qenë përullisht, ata kanë bëhë vetën mi glirë ullishtën, duhet 1.700.000 euro. Populli Ullqinit, deri me 1960, ka jetu me bujësi, se Ullqini ka rreth 10.000 hektar tokë, prej të cilës rreth 6.050 hektar përpunohen për gjithë vjetë. A 10.000 hektar ishtë një fushë e madhe, një fushë pjellore, një fushë që mundet me ba dy prodhime në vjetë, në basë klime që ishtë. Dhe më thanë, deri me 1960 kanë jetu me bujësi, kush me ullishtë, kush me tokë ka me fushë. Prej 60-te ka fillu zhvillimi i turizmit, deri më sa që ka ardhë, edhe këta e kam përshemë për 60 vjetë, që ishë me 1.960, deri me 2008, i kam këmqizuhun, rrët 3.950.000 turista kanë bënu nërë. Në kena një problem në Ullqin, ishë specifik, në kena 7-8 shoqata a Ullishte. Tivari ka qenë shumë më mrapa me Ullishte, me Ulli, Vajullinit, se Ullqini. Ka pas shumë ma pak për para mulline me blu ullin se Ullqini. Ullqini ka një tradit shumë e tivari ka qenë shumë rapa Ullqinit, budrja shumë rapa Ullqinit, e në kena mërrit të shina, kur janë shumë shoqata, vira kishte me qenë mu mledh, mu ba një shoqat, mu qenje e shoqatët, 20 vjetë, 30 vjetë, ali menimi një vetë gjithë u është binat, ali marimi me se nësi shma mirë, mu ba, se kështu nuk mundet me shku. Unë me nënë që duhet me u këthuj tanë u listës, një, mi fshi u listën tanë, mi dirë, mi krasit, aty ku janë rajtë që janë tha, mi zgullë me vu tjera, me gadit morenjtë, dhe me thanë, populli duhet me u këthuj u listës, se Ullishta na ishtu i neve. Aty na ka një mua dhe Zoti pak. Ja pak për bela ma shumë Zoti. Neve na kena marra e obligim për deputetve, si nuk kena me... Ata na kanë thanë, si mës me gadit, të shishë marra kishtë me qenë me kapë në...
edhe një vjet më kap me gadit një këtu me artë ata me pasë edhe të kanë më artë se të shëta edhe ata me zemër e kanë që u gishtin ata kanë folë ma mirë se si kështë folë na për rëllisht ata është në liqë ish i uve la vardë në zakonë të shqicin brojtja për patit aja ka qenë një kursi nuk kam që i zdash me këthy me tanë me na një lutje për me të këthy ishtash me vetëm për mete, ja se nuk ish gadit, një e prej vetën në namin, nuk ish atë kujo. E tesh në me kap me gadit, si do në anap, si du në tesh me gadit, tesh, unë kur nuk ishe me gadit, atë tesh pa, me këtë pru njërë si janë kompetent, si janë lëmis, e saj, ere me artë me panë teren, me tha një këtu duhet mu gadit një mulli, një këtu duhet mu gadit një shpi për ulli, në tesh t'i vari ka mbrit, si ka shpi një ullinit. Ministrija i ka nap 1.500.000, në të bam të shpia, kam qefun me bashpi, basi me bashpi, hajrë me bashpi, tanë kena qef me bashpia, ja, duke në në, ali, shembul pa nëp, njësër ka djarë jemë, thotë që marë pa të jekë mundur. Përsa i përket nërtimeve të objekteve në përullisht, mëndimi jemë ishtë që kur e parashikhen që i ligji e mbron. E dyta, deri tesh nuk e manë mend dikush që jenë gadit shpia në listë. Se shpijat e kanalizimi nuk kanë asë një farë kontaktit me frytin e ullinit. Pra nej, deri tesh, masi inspekcioni ishtë nivel të Republikës, ligji në ka pru Republika, a ishë i caktumur, janë disa mene që i regulojnë këtë pytje si premja ullinit, si shpërmullja ullinit, si post nërtimi ullinit, inspekcioni nivel të Republikës nuk ka pas asin far efektit. Masi kanë fillu objekte shumë me gadit, edhe s'ka kontrol, mendimi jem është që me alan urnën Ministria e Bujqësis, inspekcionit, me dalë në teren, mi në qizu tanë objektet, kujet janë objektet, edhe mi rejnu objektet një ashtu si thot ligjit.